Gardishulli Ballkan i kruan në kujtesën e tij gjakderdhjet shumta, mbi popullatën e pafajshme të pambrojtur. Rajoni është mbarsur nga urrejtja dhe armiqësitë shekullore. Serbia është goshtë e ngulur në arkivolin e këtyre banorëve, 22 korrik 1995. Ata të cilët kundërshtojnë genocidin serb në Srebrenicë nuk arrinë të shohin 8372 viktimat e vrara, si dhe pretendojnë që ky numër nuk është më shumë se 2000. Ata pretendojnë gjithashtu se një pjesë e atyre që janë groposur në varezën e Potoçarit janë vrarë nga vetë boshnjakët dhe janë varosur me emra myslimanësh. Forcat paqëruajtëse u treguan pafuqishme për të mbrojtur jetët njerëzore. Askënd se ka brejtur pendesa dhe ndërgjegja, askush ka dhënë llogari para popullit boshnjak. Më 4 prill 1992, krye qyteti i vendit Sarajeva u vendos në rrethimin e ushtrisë. Gjatë 1280 ditëve të rrethimit serb, 1 milion njerëz u detyruan të lënë shtëpitë e tyre, ndërsa 200.000 u masakruan, 12.500 boshnjak mbetën të humbur, më shumë se 1 milioni mbetën pa shtëpi dhe u detyruan të lënë vendin e tyre. 50.000 gra janë dhunuar, ndërsa 5.000 objekteve historike nga koha osmane u deklaruan të humbura. Republika Serbska e themeluar brenda Bosnjës dhe Hercegovinës në vitin 95 dhe ndihmuar nga Serbia, realizoi atë që në histori la gjurmë si masakra Srebrenicës dhe që zgjati njavë. Srebrenica ishte një nga 6 zonat e sigurisë Kombeve të Bashkuara, të ngritura në vitin 93 në brendësi të Bosnjë-Hercegovinës. Këto rajone ishin parashikuar të mbroheshin nga forcat paqëruajse. OGB kishte marrë përsipër detyra të cilat nuk do t'i realizonte, dhe në këtë mënyrë kishte lënë në mëshirë të fatit këto 6 rajone. Srebrenica izoluar ishte rrëthuar dhe strëmbushur me refugjat, të ardhur nga zonat e tjera, ndërsa smundja, turia, kequshqyrja dhe veremi ishin kudo. Presidenti i Republikës Srpska, Radovan Karadžić, dha urdhër komandantit të tij, Mladić, dhe ky fundit më 6 korrik derdhi mbi këtë vend breshërit e plumbave. Serbët e Bosnjës më 7 korrik sulmuan disa pika kontrollit holandezve në këtë rajon dhe morën peng disa nga ushtarë. Ndërkombëtarët përdorën si pretekst këto pengje për të mos bërë asnjë ndërhyrje. Srebrenica do të bëhej kurban dhe inkosisht edhe musliman që ndodheshin të. Provat u zhdukën. Emisarët e huaj dhe bashkosit sjellin kujtimet e asaj periudhe të frikshme. Është një ndërtesë për kujtimore në Srebrenicë. E përballsaj ndodhet një godinë dykatshe me një balkon të bukur. Mbaj mend që kjo shtëpi në korrik 95 ishte mbushur me djem të rrëmbyer nga familjet e tyre. Pasi u ishin marrë të gjitha sendet, prishtin për të dërguar në një nga vendet ku do të ekzekutoheshin. Vende këto të ndërtuara nga ushtria serbe në Bosnjën Lindore. Ndërkohë që ikja në punë shpesh, shikoja nga xhamat e makinës rroba të varura ose lodra në këtë balkon. Ndërsa sot shikoj dikë që jeton në luks në këtë shtëpi. Kështu thot emri Suljagić. Në vitet e para të 90-s, në botë kishte erë ndryshimi. Tani më muri Berlinit nuk ekzistonte. Komunizmi në Evropën Qendrore ishte duke u bashkangjitur historisë. Bashkimi Sovjetik ishte ndarë në 15 shtete. Edhe Serbia di ishte duke u rrokullisur drejt vdekjes, por kjo gjë nuk troqi vëmendjen e askujt, pasi ajo nuk kishte ndonjë rëndësi strategjike. Ky vend që njihej me thënien e famshme të kohës Titos, si vendi me 6 republika, 5 popuj, 4 gjuhë, 3 fe dhe 2 alfabete, po vdiste, por me i vdekje jo të zakonshme. Edhe konjunktura botërore këtë kërkonte. Disa ishin duke shkuar drejt flimit, mes retorikës nacionalizmit të servirur nga politikanët dhe të prodhuar nga disa pseudo akademi. Çdo gjë fillon atë moment, kur disa shkonin drejtë ndër shtyrë të madhe e disa tjerë shpallin pavarësinë, duke thënë se ne nuk jemi robër. Ndërkohë që po vdiste Jugosllavia e Madhe, sulmi i parë në Bosnjë ndodhi më 1 prill 1991 në qytetin Berilindor të Hercegovinës, Bielina. Plumbat e dalën nga armët e të shkrepura në pyllin përgjatë rrugës Kravica Bratunac morën jetën e dy banorëve. Në fakt kjo nuk ishte gjë tjetër, vetëm një paralajmërim, i cili tregonte se çfarë do të ndodhte myslimanëve në Podrinje. Situata u përshkallëzua brenda një kohe shumë të shkurtër dhe u prap në të gjithë vendin. Më 11 korrik Ratko Mladić hyri në qytet dhe për para medjave deklaroi: ka ardhur koha të hakmerremi ndaj turqëve. Ai tha gjithashtu se qytetin ja ka dhënë dhurat serbe. Brenda njave, në datat 11 deri në 16 korrik, u kryen vrasje masive, 8372 djem musliman boshnjak, të moshës 12 deri në 75 vjeç u vran. 25.000 gra u detyruan të lënë këtë zonë. Më 17 korrik të gjithë kurbanët ishin, ndërsa varrezat masive ishin mbyllur.
Ata ishin rinxjerr nga varet dhe ishin varrosur përsëri. Në këtë mënyrë kishin zhdukur edhe provat. Padyshim që gjakderdhja realizuar në Bosnjë dhe Hercegovinë nuk ishte vetëm ajo e Srebrenicës, por ajo ishte më e madhja. Serbët kishin realizuar tilla pothuajse në gjithë vendin, gjatë gjithë luftës. Veçanërisht pastrimi i Podrinjes, e cila ishte edhe si pasqyrë lumit Drin, ishte piketuar që përpara fillimit të luftës. Podrinje, e cila para luftës ishte një vend me shumicë muslimane, pasaj nuk numëronte asnjë tillë. Gorazde ishte shpëtuar në momentin e fundit përpara humbjeve të mëdha, ndërsa qytete si Bratunac, Sforca, Sajnice, Višegrad, Vlasenica, Rogatica, Zvornik dhe Bjelina pothuajse ishin serbizuar. Rajoni Krajlinës dhe Banja Luka në Bosnjën Perëndimore ishin rajonet ku përjetuan shumë vrasje masive. Edhe qytete si Mostari në rajonet Herceke. Gjithashtu, gjykata ndërkombëtare penale për ish Serbin, vrasjet masive në Srebrenicë, të cilat zgjatën javë, i njohu si genocid në gusht të vitit 2009. Dihet gjithashtu se u dënuan me burgim urdhëruesit e këtyre sulmeve, ndërsa ajo që nuk dim, është fakti që vetë Serbia nuk u dënua kurrë. Do me thëmë pjestarët e armatës që realizuan vrasjet masive. Nëse një pjesë e serbëve janë të mendimit nacionalist, ku pretendojnë që ata kanë dalë fitimtarë çdo luftë ku kanë hyrë. Në anën tjetër qëndron një tjetër grup, të cilët pretendojnë se serbët janë një popull që vazhdimisht është bërë pa drejtësi, dhe si pas tyre në put ka një nismë kundër tyre. Në të njëjtën kohë pretendojnë se ngjarjet e Korrikut 95-s nuk janë gjë tjetër vetëm se një komplot i forcave perëndimore kundrejt tyre. Ata shkojnë edhe më tej në këto pretendime, sa thonë se vrasjet i kanë bërë vetë, edhe varret masive janë hapur nga vetë Bosnjakët, dhe si rjedhoi janë zhdukur edhe faktet. Teoritë konspirative të këtij grupi nuk kanë të ndalur. Ata shkojnë më tej duke pretenduar se faktikisht Bosnjakët nuk janë gjë tjetër, vetëm serb të islamizuar, të cilët me ardhjen e Osmanlive në rajon tradhëtuan kishën ortodokse. Histori humoristike si këto, irracionale, imagjinat, skenar dhe jashtë realitetit, nuk bëjnë tjetër vetëm se kthejnë historinë e serbëve përmbys. Si pasoj vrasësit e mrohen si viktima, dërsa viktimat si vrasës. Në këtë mënyrë musliman të vranë Srebrenic e mrohen si terrorist, ku në rastin tonë nuk ishin gjë tjetër vetë se civil të pafajshëm, të vrarë barbarisht nga forcat militare dhe paramilitare serbe. Unë ju referova autores Sevilla Unal, publikimit saj të Frekuenca. Gjithsesi, Bosnja mund të jetë sërish vatra e një konflikti të ri, ballkanik. Faleminderit.